Mirëmëngjes. Fillojmë mbledhjen e Komisionit hetimor për verifikimin e shkeljeve kushtetuese nga ana e Presidentit të Republikës. Janë të pranishëm numri i mjaftueshëm për të konsideruar e vlefshëm mbledhjen. Janë 8 nga anëtarët e përhershëm dhe 1 nga anëtarët zvendësues. Atëherë mbledhja konsiderohet e vlefshme. Sot kemi në rend dite si pikë të parë kemi dëgjesë me Presidentin e Republikës. Kurse si pikë e dytë e rendit ditës është vazhdimi i komunikimit të përgjigjeve nga institucionet të tjera të Republikës Shqipërisë dhe prezantimi me informacionin e ardhur nga autoriteti i medjave autovizive, si dhe çështje të tjera. Ju bëjmë dije se me shkresën numër 1081 fraksion 29 protokollit të kuvendit të Republikës Shqipërisë datë 17.5.2021, Presidenti i Republikës ka komunikuar kryetarit të kuvendit mos praninë e tij në dëgjesën e sotme, ku pasi ngret disa pretendime lidhur me pabazueshmërinë ligjore të këtij komisioni hetimor. Konteston legitimitetin e kuvendit, vlerëson një anshmërinë politike apo përgatitje një partiake sipas tij të këtij kuvendi, ngredhe pretendime procedurale lidhur me komunikimin e shkresave, pabazueshmërinë ligjore të këtyre shkresave të kuvendit dhe të komisionit hetimor, si dhe ngre pretendim procedural për pamundësinë e paraqitjes pasi në të dy rastet ku i është komunikuar thirrja nga kuvendi, nga komisioni i ligjeve dhe nga komisioni hetimor, ka pasur të pamundur të marrë pjesë pasi ka pasur sipas zyrës presidentit aktivitete të parashikuara edhe të njoftuara në zyrën e protokollit të shtetit, takime me president të huaj apo samit me aktivitet politik dhe samit me homolog, si kurse ishte rasti fundit. Se cili nga antarët e komisionit mund të njëhet me tekstin e plot të shkresës dhe me argumentet e detajuara nga Presidenti i Republikës, ju lutem sekretarisë të bëj fotokopimin e shkresës dhe në çdo dosje të antarëve të komisionit të jetë kjo shkresë. Pra duke hapur shqyrtimin e pikës parë të rendit ditës, në mungesë të Presidentit të Republikës, kjo dëgjesë nuk do të bëhet sot. Unë propozoj që për të mundësuar dëgjesën e Presidentit të Republikës në funksion të objektit të veprimtarisë së këtij komisioni, në funksion të transparencës së opinionit publik, me qëllim për të dëgjuar edhe palën tjetër e cila është në, le të themi, pala nënhetim në thonjza, sipas kushtetutës rregullore së kuvendit dhe ligjit për komisionet hetimore. Por edhe si detyrim i këtij komisioni për ta thirrur dhe për ta dëgjuar Presidentin e Republikës dhe e drejtë dhe detyrim i Presidentit të Republikës për të shprehur qëndrimin e tij në këtë komision në kuvendin e Republikës Shqipërisë. Në këtë këndërshtrim unë do të propozoja që të nisim një shkresë Presidentit të Republikës qysh sot, ku t'i komunikohet që ky komision është gati për ta dëgjuar që nga dita e nesërme deri ditën e hënë. Le të zgjedh Presidenti i Republikës një nga këto data, edhe orën që dëshiron Presidenti i Republikës, për letja japim këtë mundësi, për të mundësuar ato që unë thash më parë, por edhe për t'i hequr çdo alibi kujdo për të shmangur detyrimeve kushtetuese, detyrimeve ligjore, rolit të kontrollit parlamentar në një republik parlamentare si Republika e Shqipërisë. Jeni dakord me këtë propozim, mund të ajedhim në votë nëse s'ka në i propozim tjetër?
nuk ka, atëre hedhim në votim propozimin tim për t'i dhënë mundësi presidentit për të dëgjuar sipas afatit nga dita e nesërme, që është data 19 maj, deri ditën e hënë, sa i bie data, të këti. Ky afat ka të bëjë dhe një shpjegim, ky afat ka lidhje dhe me afatin e veprimtarisë kuvendit. Ne kemi të pamundur që për 8 ditë së hënë, 24, për 8 ditë së hënë për të zhvilluar veprimtari hetimore. Kuvendi na ka mandatuar për një afat 3 javor. Dhe duke pasur parasysh që ne duhet mbyllim hetimin, por dhe të kemi mundësi për të bërë një krejë të plot të provave, fakteve, apo të thënieve të dëshmitarve. Dhe më vonë për të krijuar bindjen e plot, dhe për të marrë vendim se cili nga antarët, dhe më tej për të mundësuar përgatitjen e raportit për seancën plenare të Kuvendit të Shqipërisë, koha do të ishte e pamjaftueshme. Për këtë arsye, afati maksimal do të jetë ditën e hënë. Edhim votim, kush është dakord? Po, mos u shqetësoni për kalendarin. Kalendarin e kemi miratuar vetë, do të thonë e ndryshojmë po vetë. Nuk është kalendari i pa ndryshueshëm, nuk është as i pengesë procedurale kjo. Një duke bërë këtë, automatikisht kalendari spostohet, kështu që s'ka asnjë gërsh në këtë aspekt. Në një propozim tjetër po të kishte, por nuk kishte, kështu që zoti Brau, urdhoni. Jam dakord me procedurën që propozoni, por ne nuk kemi materialin e presidentit përpara. Do të fotokopiohet tani, do të njemi dhe gjatë mbledhjes nëse keni. Para se të vendosim, unë dua të di shkakun e vërtet. Të thuhet publikisht për ne këtu dhe për median, pse s'vjen. Më zuri veshi, sikur thatë, nuk nje legitimitetin e kuvendit. Kështu është? Ta lexojmë. Qofse ai s'nje legitimitetin e kuvendit. Ky është puç. S'njef më Republikën Parlamentare. Kështu është? Ne lexoni këtu tëm, edhe një herë. Shprehemi, ç'a thot? Zoti Brau, mbyllet, lutem mikrofonin. Nuk kemi ndërmund të lexojmë gjithë shkresën e presidentit e para, sepse është një shkresë voluminoze. Ju se cili do të ta keni ndosje tani. Unë ju komunikova në cilësinë e kryetarit disa nga argumentat e presidentit Republikës. Aty i keni detajuara. Unë perifrazova me fjalët e mia disa nga argumentat. Ju thash arsyet bazike që ka menduar, edhe parimore që ka ngritur presidenti i Republikës, dhe politike dhe procedurale. Thelbi është që presidenti sot nuk është, pra ne duhet marrë një vendim lidhur me veprimtarin. Qëndrimet tona, arsyet për të analizuar arsyet pse ai nuk ka ardhur, qëndrimin ndaj parlamentit e kemi në dorë gjatë kësaj mbledhje dhe në vijim mund të marrë qëndrim. Unë bi dakord me ju, zoti Brau, që mosnjoja e kuvendit, mosnjoja e komisionit hetimor, mosnjoja e kësaj procedure, e cila nuk është procedura as e zotit Brau, as e zotit Stojku, as e zotit Murizi, as e imja, është procedure përcaktuar në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, është e përcaktuar në rregulloren e kuvendit të Republikës së Shqipërisë, është e përcaktuar në ligjin për komisionet hetimore. Ne do ta ndjekim strikt atë. Nëse dikush e shkel, e anashkalon apo nuk e njeh, ky është problemi i tjetër kujt, por nuk do të jetë problem kurrë i komisionit hetimor dhe i kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Në këtë këndvështrim, ai që nuk njeh kushtetutën, nuk njeh ligjin, do të jetë një arsye më tepër ndoshta për secilin nga ne për ta vlerësuar në gjykimin ton përfundimtar në atë raport që do t'i çojmë seancës plenare, por të mos paragjykojmë. Aty ka dhe dy pretendime procedurale që a vlen apo nuk vlen është tjetër çështje, por nga pikpamja praktike mund t'i kemë pamundësuar presidentin e Republikës praninë e tij në kuvend, në komisionin e ligjeve apo në komisionin hetimor. Për te asaj, nëse privatisht apo personalisht ne mund të mendojmë që nuk ka arsye më të madhe se
paraqitja pranë kuvendit të Shqipërisë kur ai thret, aq më tepër në një procedurë impeachmenti ku çdo vëmendar i tjetër logjikshëm duhet të kufizohej të promostojë që mund të ndalojë fare. Megjithatë, kjo nuk është në vlerësimin ton, është në vlerësimin e zyrës presidentit. Ne proceduralisht morëm vendimin për ta njoftuar, e hodhëm në votim sekretaria. Nuk e kemi atë. Atëherë ta Po, urdhë. Për procedurë. Kërkoj 5 minuta pushim. Po arsyen për të njohur me shkresën. Po dakord, hajde, e miratojmë kërkesën e Zotit Bravo për 5 minuta pushim. Dakord.